përndeqera në dy senën. Kënaqësi, faleminderit juve. Ky proces ka nisur sot. Çfarë prisni ju në këtë proces dhe a do të kemi një të drejtë të kthyer për atë çfarë ka pasur shteti dhe vendi jonë në këtë sulm terrorist një vit më parë? Po në radhë parë është për ta vlerësuar, është lajmi mirë fakti që u ngrita këta akuza dhe që po fillon procesi gjyqësor, sa do të qëmë një vetë vënisë, sepse dje kishim një vjetorin e aktit të agresionit dhe të sulmit terrorist në Banjsk, shumë mirë do të ishte të akta akuzat të ngritej shumë më parë, kjo do të shërbente edhe vetë të diplomacisë dhe institucionet Kosovës për ta paraqitur të vërtetën e aktit të agresionit dhe të sulmit terrorist në Banjsk dhe të përgjithsisë së Serbisë, me gjithatë për kundër vënisës është ajmë mirë që po fillon. Naturisht ne presim që gjykata e Kosovës në përputhje me ligjet e Kosovës të zhvillojnë gjitha procedurat në një proces të gjykimit të drejtë, të nxjerrin para përgjithësisë të gjithë pjesëmarrësit, nga krye terroristi Rado Qishi dhe 45 terroristë të tjerë. Faktet, provat janë në dispozicion, janë provat të shumta, pothuajse mbi 5000 fakte në dispozicion, armatime, arsenal, dokumente, uniforma, pajisje të tjera e kështu me radhë, dhe gjykata e Kosovës besoj që do të nxjerrin, do të japin epilog në kuptimin e drejtësisë. Për fat të keq, ata një pjesë e madhe e tyre ose pjesa më e madhe e tyre janë në Serbi, të cilët po strehohen nga vetë Aleksandar Vučić, i cili është edhe urdhërdhënësi për aktin agresioni që kishte për synim aneksimin e një pjese të teritorit Kosovës. Ky ishte qëllimi politik i këti aktit agresionit, pra pa cilit që ndronë pa dyshim Serbia. Për fatë mirë, do të janë në gjithë këtë proces, është në këtë legislaturë, në fillim të legislaturës, ne kemi ndryshuar bazën ligjore për të mundësuar edhe hetimin dhe gjykimin në munges. Ne në faktë kemi bërë për diçka tjetër, për krimet e luftës, për të gjykuar, për të hetuar dhe për të gjykuar të gjithë ata që kanë bërë krimet e luftës në Kosovë, krimet e luftës Serbisë në Kosovë, por me gjithë ata, një të bazë ligjore mund të përdoret edhe për gjykimin e këtyre terroristëve në munges. Si do që tjetë, kërkesat e Kosovës janë të vendosura dhe do të përsëritin në cila do të insistojmë vazhdimisht që Rado Qish dhe të tjere të ekstradohen në Kosovë dhe të nxjerrin para drejtësisë së Kosovës. Në kthimi tyre është të bërë dhe një thirrje që kanë bërë familjarët e zotit Bunjaku në një vjetorin e rënies së tij, heroit të Kosovës, që këta të cilët kanë kryer aktet kriminale, siç ishin 45 terroristët të cilët janë akt akuzë, duhet të arrestohen dhe të kthehen në Kosovë. Çfarë mund të bëjë më shumë institucionet e drejtësisë, ku përfshirë këtu edhe ajo bashkëpunimi me faktorin ndërkombëtar, që këta terroristë arrestohen, pasi është kërkesë edhe të gjitha palëve, ku përfshirë këtu edhe faktorin ndërkombëtar, duhet më shumë presion nga institucionet tona apo bashkësisë ndërkombëtare për ta bërë një gjë të tillë? Do të përdorim çdo mjet që kemi në dispozicion, çdo fuqi politike dhe diplomatike të Republikës së Kosovës dhe natyrisht çdo kërkesë në secilin institucion ndërkombëtar që këta terroristë të ekstradohen ose të kapen dhe të nxjerrin para gjykatës të Kosovës. Ta shë kuptoj, dhe më dhe në që Serbia duke shëndruar më pak tia aktit agresionit i ka marrë në mbrojtje Rado Qishin dhe të tjerët, sepse është më rëndësi me përsërit vazhdimisht. Akti agresionit 24 shtatorit të vitin 23 nuk ishte një akt i zakonshëm kriminal. Ma dhe është më së paku du të aquajm një akt kriminal. A ishte një akt agresioni që kishte synime politike për ta aneksuar një pjesë të territorit të Kosovës, për të krijuar një gjendje faktike të kontrollit nga këto grupe të armatosura rënd dhe që më pastaj natyrisht të shkëputeshin nga Republika Kosovës. Por që reagimi i shpejt i policisë, sakrifica e afrim Bunjakut dhe angazhimi profesional i policisë Kosovës dhe institucioneve tjera e pamundsoi këtë akt agresioni dhe këtë tendencë aneksimi. Me gjithantë, ne konsiderojmë që përsa ko Serbia vazhdon me këtë politikën e saj hegemoniste dhe vazhdon të mbroj Rado Qishin dhe terroristët të tjerë, nuk ka pushuar rreziku për Kosovën, po ne jemi më të përgatitur se kur më parë për të dalë në mbrojtje Republikës Kosovës dhe shtetit Kosovës. Do të vazhdojmë me kërkesat në përmjet organizatave ndryshme të specializuar ndërkombëtare të kërkimit e arrestimit në kuptimin e Interpolit e Europolit dhe në momentin tashmë është ai në letemin e listat të kërkimit dhe në momentin që do të ketë kontakt të jashtë Serbisë në cilin do shtetë ai do të arrestohet dhe do të ekstradohet në Kosovë. Por që kërkesa e Kosovës para bashkisë ndërkombëtare edhe natyrisht edhe për vetë Serbinë është
një nga tri kërkesat madje do të jam edhe për të vazhduar procesin e dialogut e për të normalizuar raportet është ekstradimi Radojçiçit në Kosovë. A ka bazë ligjore shteti jonë për të pasur një proces demokratik edhe në bazë standardeve euroatlantike për të realizuar ky proces gjyqësor pasi është një prej më të rëndësishme që ka pasur shteti jonë? Padyshim, shteti i Kosovës është shteti më demokratik në Ballkanin Perëndimor, me një sistem ligjor mjaft të avancuar që respekton lirinë dhe drejtat e njerëzit. Natyrisht, gjykatat e Kosovës do të organizojnë, do të zhvillojnë një proces krejtësisht të paanshëm mbi bazën e ligjeve të Kosovës, një proces të gjykimit të drejtë të paanshëm, por bëhet fjalë për një akt të le të themi flagrant, sepse provat janë jashtëzakonisht disponueshme e të fuqishme dhe nuk ka këtu dilema për përgjegjësinë penale të pjesëmarrësve të aktit terrorist, ndërkohë që çfarë ka rëndësi është edhe nxjerrja para përgjegjësisë vetë Serbisë në kuptimin e përgjegjësisë si shtet në raport me drejtën ndërkombëtare publike. E këtu natyrisht bashkia ndërkombëtare duhet të mbajë përgjegjësi dhe duhet të ndërmarrë sanksione ndaj Serbisë. Nuk mund të tolerohet ky akt i agresionit. As më tepër nuk mund ta shpërfillim për faktin që nuk ishte sukses. Por le ta imagjinojmë sikur reagimi i shpejti rështetit Bunjaku dhe i policëve tjere, pasaj dhe i policisë të Kosovës njësive të specializuara të mos ishte me këtë efikasitet dhe këtë nivel. Do të kishim një gjendje të jetë rrezikshme për jo vetëm për Kosovën, por edhe për rajonin. Si e keni pa këtë qëndrim dhe këtë deklarim të zotit të Svesla? Personalisht nuk kam arritur të studioja këtë akuzën, dhe natyrisht unë prirëm për të konfirmuar qëndrimin e ministrit të brendshëm. Është shumë e rëndësishme që akt akuza prokurorisë speciale nuk duhet të reduktohet në një përgjegjësi penale individuale ose edhe grupore të grupit terrorist. Duhet të dëshmohet dhe të konfirmohet ndërlidhja me shtetin e Serbisë, me strukturat e shtetit e Serbisë, nga financimi, nga armatosja, nga stërvitjet, nga mbështetja që është dhënë nga vetë mekanizmet dhe institucionet shtetërore serbe. Si do gjithë tjetë, e mbetë të shijet në procesin gjyqësor, por që akt akuza, si që ka thënë edhe ministri i brendshëm, ishte edhe e vënuar, por edhe pa plotë në këtë aspekt.